tregon që ne duhet ziremi. Po prit o Moza se sa kemi filluar, o Moza. Jo, Sa kemi Jo, filluar. herës tjetër unë do zirem. Të lutem më sill një pak doreza boksi, se kam afër edhe Jason bodybuilding. Dhe O Moza. pam pam pam. hapësirën e saj. Pyetje sepse duke u bazuar nga këto që kam lexu, edhe nga këto që shoh këtu mren, duket sikur Aulodi me nuk kam po as tu Me ne. vërtet, do diçka midis divave? Nuk e di nëse kjo është Ja, edhe unë so, edhe unë se konsideroj si futem fare. Për analiza tjetër të kesh një feeling me një njeri. Domethënë janë dy gjëra krejtësisht të kundërta. Unë respektoj shumë edhe prej Sarës Karaj, edhe prej kësaj vajze, për këtyre nuk zhgënjem sepse unë Po qa ironia është kjo, Sara, Karaj, zemra ti ke thjesht një emër, nuk ke as mbiemër, domethënë të njohin thjesht si Akili. Ti nuk mund tallesh me njerëz që janë shumë të suksesshëm se ty. Sarës Do thënë dhe Blerina dhe Sara, më fal, po they are doing something with their life, kanë k- karrierën e tyre, kanë bizneset e tyre, kanë rehabilitimin e tyre, Sara është mama, ka dy çuna, you know, është e martuar e lumtur, brendet e saj ka dy brende. Po ta shpjegoj. Me thënë drejtën ke marr pak si pushka jevgut, ndërkohë që prit se jemi akoma në fillim, mo nuk kemi, e kemi edhe 100 ditë. Do me thënë, Jo, jo. Jo, di si është. Kjo ishte e madhe. A di si- Su doje një duartrokitje. Mund të flas. Ka një adhurim ndaj të vetës të jashtëzakonshëm. Ky është problemi. A i di pse? Që ajo nuk Është një Më fal, nuk ju kam thënë asgjë për gomerët e mi? jo nuk na ke thënë. Ua, erdhi momenti që do zgjidhnim kafshët. Po. Unë i thash gjithë jetën me gomer jam E marrë, kështu pyeta që unë, a mos a je kënaqur që të kemi gjithë jetën me Po gomer. unë tha gjithë jetën me gomer jam marrë, kështu që taksirata, gomer me Do çfarë. vesh me to. Vazhdo me gomerët. Mirë po, gomerët ishin të çuditshëm. I pari filloi poni. Nga sa u afrova, nga katër këmbësh u bë pesë këmbësh. Unë u trondita shumë. Se ka fëmijë. I tëra korave është se hodha birrën. Është Kush është? O bobuja. Kush është fermeri i preferuar? Mos vallë është Moza? Moza duhet jetë tani. Zuri gjumi, thot Moza. Moza! Moza! Ha moj. Unë do lahem ke ajo çesma në mënyrë të sinqertë aty ke dyshi. Komplet, ju premtoj. Çfarë do me thënë të lahesh në mënyrë të sinqertë? Sinqerisht siç jam. Si që ka bërë nëna.